Për mirësimi jetës demokratike është për parësi kryesore Shqipëris. Kjo u theksua nga Kryeministri Edi Rama gjatë samitit për të organizuar nga presidenti shtetë bëshkuartë Amerikës. Duke folu për agresionin rusë, Rama e cilësoj samitin si te për të rëndësishëm. Si një vënd që ka prijetuar regjimin komunist, Shqipëria që në momentin që është bërë pjesë e bashkësisë e demokratëve, jo vetim që ka të reguar një angazhim komptar për të ndërtuar një shtetë, bazuar në institucionet demokratike, por ka ecër dhe me këmgullje, drejtë këti desinacionin një histori. Kërëminisë i Rama theksoj se vendujnë ka bërë një revolucion digital të shërbimeve publike në Shqipëri duke ofruar për qytetarët mbi 1225 shërbime online. Ndërko, duke undalur të këhetimi dhe arestimi disa zhjotarve të larë që kanë kryrë shkelje, kreu i qeveris të eksoj se falë reformës në drejtësi, po bëhet e mundur ajo që pak vitë më parë, vetë mund të imaginohej. Reforma në drejtësi, që është në zemër të agjendëson, po i tregon vëndit se të luftosh korupcionin, është jo vetën e mundshme, por e bëshme. Falin reformit të tilë, ajo qëfar ishte historike e pa imaginushme pak vitë më parë, tashmë po bëhet e mundur. Individet e lidhur me pushtetin ndiqen penalisht dhe dënohen.